Ju përshëndes, jemi në emisionin në Box to Box, do flasim ditën e sotme për duhampirjen, kryesisht tek të rinjtë dhe pasojat që sjell kjo. Dua t'ju uroj mirëseardhje në këtë pjesë të parë zotit Roland Shuperka, specialist për çështjet e shëndetit. Zoti Shuperka, përshëndetje, faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Nëse do t'i referohemi të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, të paktën një raporti të publikuar në 2020, duket që numri i të rinjve kryesisht i fëmijëve, sepse i takojnë grup moshës nga 13 deri në 15 vjeç, është gati 9.3% dhe thuajse sa dy fish më shumë në raport me mesatarën globale që është 5.8%, për që në pra, në të jam e sakt. Qëfar ka ndodhur? Kemi një vlerësim aktual të situatës duke parë edhe këto trendet e reja, le temi, të duhampirjes, këto cigaret elektronike që janë futur, vape e tjera, apo ato një përdorimshet, ku jemi me duhampirjen? Kryesisht të kjo grup mosh, pra. Po, duke krasuar gjdo 5 vite që bëtë kyllë e studimi, që bëtë nga Ministrija e Shëndetësisë, në bashkëpunim me OBSH-n dhe me CDC-n në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rezulton që kemi rritje të kësaj grup moshe që përdorin duan, si tek vajzat dhe tek djemt. Dhe këtu përfshihen klasat e 7-ta, 8-ta dhe të 9-ta. Në këtë drejtim, ne jemi mbi mezatare botërore, si për pirjen e produkteve elektronike, si dhe për produktet tradicionale duanit cigare. Pra, në rrasë se mesatare botërore të cigaret elektronike është 5.8, sa që e ledzuat ju, ne jemi 9.3%. Jemi diçka pothuajse më sipër. Dhe njëkohësisht, dhe për cigarin tradicional, ne jemi në qovë se është 9.2 mesatarja botërore. Për këtë grup mosh? Për këtë grup mosh, referoni? Po, ne jemi 15% disa. Atëherë, duhet të them, të dhëna tregojnë që ne jemi mbi mesatarën botërore. Por njëkohësisht ajo që është më shqetësuese është që trendi në këto 5 vitet e fundit ka qenë në rritje. Ky është shqetësimi më i madh dhe ky është alarmi. Ne shohim faktorët për këtë. Pra çfarë ka ndikuar? Është mënyra se si i servirin produktet e tyre këto kompani, pra reklama dhe duke pasur parasysh qasjen ndaj të rinjve që janë më të ndjeshëm, që janë më të prirur për të përqafuar këto trendet e reja, që në një farë mënyrë duken më modern nëse arrin që të dhe shohin bashkëmoshatarët e tyre etj. Dhe ndaj është e vështirë, apo kjo mund tjetë një ndër faktorët që mund tjetë? Kjo grup moshë do të eksperimentoj. Adoleshentët eksperimentoj. Adoleshentët duan të duken më të rritur. Duan të imitojnë një mësus, një pedagog, një prind që duket i këndshëm në pirjen e duanit. Një futbolist ose një këngëtar. Pra, është eksperimentimi. Dhe ajo tjetra që është një problem është presioni grupit. Në qovë se një grup, adoleshentësh, janë pirë sa duani, dhe ullën në një kafe, ullën ose në një ambient për të të shlodhur, dhe personi tjetër që nuk është duan pirë, të mos i bashkohesh grupit duke është demode. Pikrisht. Dhe ata atëre është presioni grupit. Të gjitha këto, është ajo që adoleshentët fillojnë të eksperimentojnë. Duke filluar të eksperimentojnë dhe duke marë për shumë të letë, duani ka nikotin. Dhe produktet e reja që janë, janë me nikotin. Pra që ti ti është i varur. Që do të thotë se nuk është çështja që konsumohet njëherë, por është rreziku i krimit të varësisë dhe shëndrimit në një duhampirës. Atëherë, kjo është thirrja prindërve. Kontrolloni jetën e fëmijëve tuaj, sjelljen e fëmijëve tuaj. Në shkollë dhe jashtë shkollës, për vetë faktin, sepse do të pinë këto produkte dhe do të kenë varësi të përhershme. Kjo është arsye që është një shqetësim i madh në nivel botëror edhe në nivel Shqipërie. Dhe edhe Ministria e Shëndetësisë do të bëjë një fushatë të madhe në këtë drejtim për dyqanet e pakicës, për shitësit me pakicë, që i shesin këto produkte fëmijëve. Sot ligja aktual e ndalon shitjen e këtyre produkteve, të alkoolit, të duanit, të pijeve të gazuara,
të pijeve energjike. Me gjitha te, fakti e shë... Ato të rektohen? Nuk po gjenë zbatim dhe këto po të rektohen. Dhe problem tjetër e shë një lidhje me mirë e mësusit, e prindit, do të ishte një mrekulli... Mm-hmm, për pasur kontrol të këfëmija. Pikrisht. Gjdo fëmi, gjdo në zemë në shkollë, gjdo adoleshent, në qovë se du të apyësti në rrugë, thej që do i thoni që sa vetë api në klasën tuaj duan, vetëm thot mi e për një minutë ko. O, pa i logarit me banga me klasa dhe nëzirë 1% shumë të lartë të pirës e duanit. Por, kjo është të mërshme, sepse shkëjon në varsi. Në rase, është kjo që po e marim... Varsi duke i referuar këtyre trendeve të reja, sepse në rasin e cigares tradicionale, pasojat nuk janë vetëm varsia. Janë, tek ato tjerat janë shumë të rënda. Pasojat janë... Janë shumë të rënda. Por po flasim për produktet e reja duanit. Produktet e reja duanit, kjo është thirje dhe për mësusët, dhe për prindrit, dhe për adoleshentet, nuk janë prodhuar për të pirë grupë moshat 9-18 vjeç. Në mënyrë absolute nuk bëhet fjalë që të përdorin produkte duani në moshën 18 vjeç. Çdo produkt duani, qoftë edhe këto produkte duani, janë të dëmshme për jetën e shëndetin e fëmijës. Pra, këto trendet e reja që përdoren aktualisht, cigaret elektronike, vape, këto format novatore, le temi, pa, nuk janë të rekomandueshme dhe për grupmoshat pra 9-18 vjeç? Janë absolutisht të ndaluara. Janë të ndaluara. Domethënë nuk mund të lejo dhe nuk mund të bëtë fjallë. Cilët janë arsyet? E para është që do japi varsin. Në rrasë se ti do pish këtë produkt, ti do rezikosh nesër që do jesh i varë dhe do jesh një duan pirës. Këto produkte janë prodhuar nga shkenca dhe janë pregatitur për vetëm për duan pirësit që nuk arrin do të lënë duanin. Pra një person që ka yrë disa erë për të lënë duanin, se nuk ka vullnet për të lënë duanin, nuk ka vendosmëri, s'ka besim në vetvete, rekomandojnë këto produkte me qëllim që të marrë një produkt më pak të dëmshëm. Pra, këto janë alternativë për duanpirësit e rregullt? Po, por këto nuk rekomandojnë që t'i pi një qytetar që nuk është duanpirës. Sepse edhe ky qytetar që nuk është duan pirë. Pra pavarësisht se nuk është në moshën 9-18 vjet, se ka edhe rëndom raste të tilla që nuk janë duan pirës, por nuk i rezistojnë dot faktit për të provuar dhe shpesh ai krimi i varësisë pasaj bën që ato ta konsumojnë në mënyrë të vazhdueshme. Kjo që theksohet aty është saktë. Sepse ti do jesh nesër i varur. Pra kjo është vetëm për kategorinë e duan pirësve që nuk e lënë do duanin. E mira është çdo duan pirës duhet të lërë duanin, sepse duani është i dëmshëm. Ky duani me djegje, tradicionali, në 10 të sëmur me kancer të mushkërive, 9 janë duan pirës. Sëmundjet, fibrozat, që ne u bënë dhe më të shpesht të mbas Covidit, sëmundjet të rënda që mund të kushtojnë jetën. Po, janë të gjitha shkaktohen nga ky duan, sepse ka katran tymi duanit, shpërben disa kimikate, dhe 70 kimikate të tila, janë me origjinë kancerogene, që shkaktojnë kancer. Prandaj, në këtë drejtim, shkenca, inovacioni, ka bërë atë, që për kategori që nuk ka rinë do të lënë, të përdori një produkt më pak të dëmshëm. Por e keqa është që trendi i duampirjes në vendin tonë, të grupë moshat e reja dhe të këtë rriturit, nuk ka ullje. Dhe si pas bankës botërore, dhe televizion juaj, e ka dhenë për erë të parë, referuar, shifrat janë fatkesisht të larta. Dhe trendi i femërve duanpirjes, i femërve, është në rritje për të pirë duan. Një shqetësim në fakt që është vënë duke edhe nga organizata botërore e shëndetësisë, lidhur me femërat e grupë moshës 18 dhe 25 vjeç. Kjo është shumë e saktë që po theksoni dhe po përqafojnë në zonat urbane, po përqafojnë këto produktet e reja më tepër, sepse në femrat e përdorin dhe për nikotinën, se nikotina të djek 200 kalori
më tepër organizmin. Janë këto teoritë që të ndihmojnë në eleganca, ku ta diun në një tjetër. Peshës trupore. Por nuk është kjo arsye që ti duhet të përdorësh produkte duani për të kujdesur për peshën. Po, janë aktivitete fizike. Mund të prevalojë këto arsye, kur ndërkohë moria e pasojave mund të jetë edhe më të rënda që mund të jetë. Do jesh i varur nga duani, do jesh i varur. Prandaj është e papranueshme. Është e papranueshme. Dhe në grup moshat e reja kjo nuk bëhet fjalë fare. Ndërkohë sa i takon faktit që në Britaninë e Madhe dua ta sjell në vëmendje për të kuptuar edhe se si është e nevojshme që të ndërhyjm ne në Shqipëri. Në Britaninë e Madhe ka një nismë ligjore që pritet të miratohet, lidhur me duhanpirjen për të ndaluar të rinjt nën moshën 15 vjeç që të blejnë këto produkte, pra të kenë akses në blerjen e këtyre produkteve. Nga Reuters është konsideruar në fakt si një ndër nismat më të rrepta sa i takon ndalimit të duhanpirjes. Fillimisht si e shihni këtë si iniciativë, pra sa ndihmojnë nismat të tilla për të parandaluar duhanpirjen dhe a janë të mjaftueshme? Britania u gjende pa përgatitur në numërin e të rinjve që po pinin duan. Shtetet Bashkuara të Amerikës e stabilizuan. Një nismë të tillë ka marrë Zelanda e Re. Do të thënë për mos të blerë me duan, të llogaritet pa duan, kjo grup mosh që tani ka lindur në 2009, edhe që të vazhdojnë, do të thënë që mos të përdorim produkte duane. Britania ka bërë sfidë që në 2030 mos të ketë më produkte duani me djegje, mos të ketë më tym duani. Dhe mendon që ta uli përqindjen, prevalencën duhanpirjes, 95%. Duke vlerësuar dhe ato rrisjet që ju përmendët që kanë të bëjnë me smundje tumorale, pra që në 10 persona të cilët të vuajnë apo janë të prekur nga kanceri, 9 janë duhanpirës. Dy nisma ka marrë. Duke marrë një nismë që duke filluar që nga janari këti viti, 1 milion duhanpirës, nga 5.6 që janë në Britaninë e Madhe, 1 milion duhanpirës kanë nënshkruar kontrat me mjekun e familjes që duan të kalojnë në produkte më pak të dëmshme sepse nuk e po e lënë do duanin. Dhe e gjben, për një vit rjesht, Britania e Madhe, në qendrën shëndetësore, ti çdo javë merë produktet, nga këto produktet e reja alternative, që janë vetëm me nikotin, ti merë produktin dhe nuk e përdor me produktin tjetër. Dhe një kosisht kjo do vazhdoj një vit duke paguar fonde shtetërore. Ata që pinë duhan me djegje? Po, duke hequr. Duke hequr atë dhe duke i paraqitur këta alternativat e reja, që kanë vetëm nikotin. Është kontrat e regullt. Dhe në bazë të kësaj kontratet do bënë edhe eksperimente. Të tila që si shkuan, sa vete e kanë lenë brenda vitit, sa si ka qenë së mund të shmëria, qëfar shqetsime kam patur. Pse beri Britania? Sepse së mund të shmëria nga pirja duani tradicional, ka patur kostat të madhe shëndetsore dhe për shtetin Britanik. Dhe në këtë drejtim, ka vendosë që në 2030 të arri të jetë një të quhet shtet pa duan. Dhe quhet, vetëm atëherë nga organizata botërore e shëndetit, kur është në nivelin 95%. Suedia, duke përdorë për këto vite, 10 vite rjesht, snusin suedez, duke mbajtur midis buzës edhe mishrit të dhemve, duke dhënë produkt nikotine, qemçakizi, Suedia e ka ullur në 5.6%. Dhe studimet suedeze, shkenstarë suedez, rezultojnë ataj që së mund shmëria kardiovaskulare, së mund shmëria kancerit të gjitha, ka rënë e krasuar me nivelin evropian, e bashkimit evropian, në 20%. Pra ka patur sukses dhe e curi në këtë drejtim, dhe këtë nisëm po ndjek tani Anglia, një kosisht bashkimit evropian e parashikon që ta eliminoj, duanin me djegje, të vej në 5% në nivel në bashkimit Evropian në vitin 2020. Pra objektivat e bashkimit Evropian janë më afat gjata? Më të vona, në basi Suedia mori qëndrim drastik qeveria suedeze. Por duket që metodat tila janë konsideruar, pra këto format alternative duket që kanë dhënë rezultat, pra kanë dhënë impact.
Snusi suedez u ndalua në vendet e Bashkimit Evropian. Organizata Botërore e Shëndetit e ndaloi, Suedia e vazhdoi, Irlanda po, Anglia po, Zvicra po, Kroacia po. Dhe duke ecur këtë drejtim pa zhvillim. Dhe tani Suedia thot: "Shifni ku jemi ne. E janë bënë studimet, shifni ku kemi arritur." Dhe ne jemi në gjendje që nuk kemi, domethënë, tym duani, jemi 5.6%, që presin ta ulin edhe ato 0.6% këto kohët e fundit. Por, duan pyrja, çfarë do lloj produkti duani, është i dëmshëm. Edhe këto lloj produkte duani. Në këtë rast është fokusi është se si mund të minimizohen, sepse edhe në rastin e këtyre cigareve elektronike, ju thatë tepër saktësisht, të minimizohet, të reduktohet. Ashtu siç ne përdorim tek drogat, që mos të përdorësh drogat të forta, shteti shqiptar i jep metadon, një drog më të lehtë. Atëherë nëse ne një duampirs, mjeku i familjes, i thot lere duanin, a i nuk e le duanin, së mund shpëria vazhdon, dhe ne dim që një dit, do më thënë së mundit që do t'i shkaktojnë vdekje, për mos t'a bërseir, ne i themi, zgjith alternativat ato që ti mendon, për vetën tënde, që të pëlqejnë, që të reatojnë. Edhe kur themi minimizim, një vetëm për këtë pak, por pra reduktim të kësaj gjës, po ne nuk duhet harrojmë që e gjitha kjo ka kosto pa diskutim shëndetësore, që janë dhe ne po diskutojmë, por ka edhe kosto financiare, ka kosto ekonomike, që ne duke kaluar tek rruga alternative, pra ndaj është e udhës, ajo është këputja, sepse për mes saj bëhet edhe në një farë mënyre reduktohen kostot, shpenzimet dhe faturat, duke që në Shqipëri kanë qenë të kripurat, pak të nga një vlerësim dhe një analizë e bërë në Scan Intel, në televizionin Scan, pra, shqiptarët kanë rezultuar për vitin 2022 që kanë konsumuar 570 milion euro cigare në vit. Kjo është e sakt dhe e vërtet, dhe a ka kuptim të blesh një produkt që të shkakton vdekje? Do përthën, këte do t'i bëhe thirje gjithë qytetarve të venditim. Largojnë i pires duanit. Vetëm pra ta që nuk arrin talentot, që sa arrin do të në vullet, kalonin në këto produkte. Por asë njerë, mos i kombinoni njëra me titër. Filoni në një produkt që në me qëllim... Ka rrezik shmëri nëse kombinohen me njëra tjetër në pratikarja tradicionale me ato elektronike? Jo, qëllimi është i gjenë. Në qofë se ti po merë një produkt më pak të dëmshëm për të ruajtur shëndetin, s'ka pse të kthesh përsëri nga dëmi. Dhe tjetëra, në qovë se po përdorë këtë produkt, këto produkte kanë dhe rezultat që brënda 6 muajsh është lënë dhe duani. Pra, ne nuk rekomandojmë që vazhdojnë me këto produkte gjithë jetën. Ju do vazhdojnë deri në momentin që ju jeni pregatitur që ta lini duani. Ky është gjithë qëllimi dhe gjithë arsyetimi. Pra, qytetarët du të mendojnë, a mund të përballojnë nesër një shtrim në spital, një sëmundje kancerogene, se në 10 që ndezin tym duani, 9 janë të tillë. Kemi ne, zoti Shuperga, një vlerësim të situatës aktuale, ju përmendët që ka të dhëna, apo duhet presim to raporte që janë çdo 5 vite, që kryen edhe me ndihmën e organizatës botërore, pra me asistencën e organizatës botërore të shëndetësisë. Kemi ne vlerësime që bëhen në mënyrë periodike për të parë pra se sa është thirrja dhe në çmas është duampirja në Shqipëri? Në të gjitha grup moshat. Shqipëria e kishte shansin që të kishte të dhenat më të mira në nivel botëror. Unë pregatita për check-upin, materialin, për duanë dhe për alkoholin, ku ishte dhe një pyetësor që përgjigjesh qytetari kur bënte check-upin, që bënte analizat, dhe për duanë dhe për alkoholin. Pra, u morën vitin e parë, dhe 9 vitet e tjera nuk u morën me. Pra, ne do kishim fatin më të madhë... Duke qënë se edhe target grupi që kryen të check-up... 700 veta. Kampioni, pra, do t'ishte... Kampioni dhe gjdo gjithë do ishte saktësi dhe do vendoseshin, do kishim mundësi që të mernim politika ndërgjësuse dhe politika më të mira, ku janë problematikat? Po, pse nuk u bë kjo? Nuk u bë, sepse check-upi nuk u bë për të bërë punën tamam. Kjo është gjithë arsye.
Munges do të thënë, është marrë, munges vullnet. Janë paguar nga qeveria dhe këto nuk janë kryer. Dhe në rast se ne shënuam që të jepet një kartë qytetarit, mbasi bën analizën dhe të plotëson pjotësorin e duanit, ti hapi një informacion që pregatitëm, që të thotë si du dhe prosh me stade me gjitha në stade në parë, stade në dy stade. Këto nuk... Dhe në qofë se ne... Dhe këtë pyetësor do t'ishtë një pasyre sakë. Absolutisht dhe një kopje... Dhe do të diktonte edhe politikat që do të ndërmerë. Sot, do më thënë dhe një pasyre t'il do t'i vinde mjekut familjes, sot pyetësi ka dolloj mjek familje. A e di numre duan pyrëzë që ka në juridikcion e vetë? Absolutisht jo. Pra, shpenzuam, nuk bëm një punë të sakë të hajrit në këtë drejtim. Nuk kemi një vlerësim, por kemi, i referohemi pra asaj apo shifrave të treguesve të 2020-ës, ku rezultojnë 9.3% e fëmijëve të rrugës. Në 2025-ën do të përsëritet kështu. Do të përsëritet sërish. Po, në 2025-ën do të përsëritet po ky. Por nga jo që shofim realitet, nga sondazhet që po shofim, dhe më thënë janë... Dhe vlerësime, duke që shifra do tjetë dhe ajo që do dalë në 2025 nga vlerësimi, dhe do të tregoj që shifra do tjetë në rritja. Ministria e Shëndetësisë, Instituti Shëndetësisë Publike, i kanë të gjitha burimet njërzore që të ndërtojnë të bëjnë fushatat të mëdha në drejtim kundër pirjes duanit e grupë moshat e reja, për alkoholin, për problemet tjera. Këtu ka edhe bullizmi, është një problemi madhë që për e ngrej organizata botërore shëndetit në përmjet bullizmit kibernetik që për bëhet, edhe në përmjet që për shpërndat në përmjet digitalizimit, që është një problem shumë i madhë që për përdoret një dhunë e tilë edhe sidomos ndaj femërave, ndaj vajzave të reja në për shkollat të mesme. Juve jeni dëshmitare që pëndodhin dhe vrasje. Kjo bota pa kufin, faktë globalizimi, janë kostot. Pra ka ardhur koha, fushat të madhë, sensibilizisë. Dhe ligji duanit është. Dhe pra ta që shesin produkte duani, edhe për pirin duanit në ambjente të mbyllura, ligji është. Institucion një zbacu se du të mene me zbatim në ligjit. Se për të doja të pyesje, pra duke parë këto treguës dhe faktin që mund të kemi një rritje të mëtejshme të këtyre shifrave të duan pirësve, gjukoni që duen politika të reja në këtë drejtim? Është një nisme. Politika edhe drastika. Është një nisme dy deputetve të parlamentit shqiptar që pëmarin tani për të forcuar masat, për të bërë çështje penale, jo administrative, personat që shesin fizik që shesin duan fëmive, këta të kioskave, shqitësat me pakic. Kjo është një nisëm absolutisht shumë e mirë, sepse është sensi... Sepse ndalon edhe aksesin e fëmive drejtë... Por ka një gjë, ligji ka egzistuar. Politikat, ligji, politikat, vetëm zbatushmëria në ngecë. Ne vuajmë për zbatushmëri. Dhe, do më thënë, nisma është pozitive. Por... politikë bërësit nuk duhet të deputetet nuk duhet meren me në shkrymin e neneve. Këto duhet i bëjnë specialistët. Usë paku gjithë kohën time që jam përnuar në këtë fush, o opozitar kam qenë me gjdo minister. Në mënyrë absolute. Por nuk mund mos të jesh opozitar për të mbrojtë të shëndetin publik. Pra ndaj, edhe kjo nisma, kam frikë që unë e përgëzoj dhe gjitha, po kam përshtypje që rritëm gjobat e thyrjes e ligjit duanit i bem që nga 3 milion, 6, 18 milion. Në ambjentet e mbyllura. Po, nuk po zbatot. Atere dhe këto masat të tila ndoshta javë një këshu një... Do të priren që të mbesin në letër edhe pa rritur që të gjithë të një. Kam frikë. Që kështu do ndodhë. Por, do më thënë, duhet jemi optimist që së paku do të sensibilizojnë opinioni publik, shqitat me pakic të ben më të ndërgjeshëm, dhe ata që trajtojnë këto produkte pranë shkollave, të friksojnë më tepër se do tjetë çështje penale. Kjo është një gjë shumë pozitive. Edhe shpresojmë që do të arrihet. Zoti Shuperka, unë ju falenderoj se kënaqësi që ishit me ne në emision.
Edhe unë ju falenderoj. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë me një tjetër temë.